Jemi mbledhur këtu sot për të nderuar një zonjë të madhe, që mbas 45 vjetësh arriti të përfundoj gjimnazin me nota Excel... Jo, mesatari doja të thoja. Tak, zoq. Kam e një dhuratë vogël për Kokoshin, një pjatë të punuar me dorë, vetëm thuaj mos ta fusin mikroval se është e tëra argjend. Bëndzitë. A e patë që të gjithë, kjo gjë tregon që po punove fort, ti mund t'i nxjerrësh lekët dhe ta bësh tënden një diplomë si kjo. Ose diploma të ndryshme. Raftulloje. Ky është raundi për dhuratën e radhës, një mikroval, gjira e fundit. E të shikojmë kush do ta marrë. Herë drejt tre orti ju. Edi Ragama. Nisja. Vazhdojmë tani me raundin tjetër. Dhurata e radhës. Një set pjatash porcelani me dragonj. Të shikojmë kush do ta marrë. Kryetari trazon goglat. Edi Ragama. Ja, kumbaruan qëmimet për sot, shivemi javës tjetër.